Ka ardhur momenti që shqiptarët kudo që ndodhen në Ballkan dhe me gjërë të bashkohen. Ky është mendimi i përkrazve të nacionalistit Mitat Frashëri në përkujtim të 50 vjetorit të vdekjes së tij. Historian, akademik, politikan, kanë evokuar sot jetën, historinë dhe përpjekjet e Mitat Frashërit në luftën antifashiste nacional-shlirimtare. Patriot, rilindas, i cili që në rinin e ti, si çështje më prioritare, ka patur unifikimin e shqiptarve në Kosovë dhe Shqipëri, shëmbjen e kufijve për ta. Kryetari i Ballit Kombëtar, Abaz Ermeni, duke vazhduar veprën e ti, antikomuniste dhe të rësisht nacionaliste, shprehet se komunizmi nuk ka vdekur ende, ai duhet luftuar. Vetë Ermeni do të shkojë në Kosovë pak ditë më vonë për të takuar me krerët e Ballit dhe partive politike atje dhe për të bërë përpjekje për të bashkuar shqiptarët në Kosovë.